Në Ditari në orës 13, ndër të tjera ju ftoj të ndiqni. Egon presidenti Ilir Meta pas rastit të Alvinit në Itali dhe hyrjes së A2-sine në kampin sirian, prej ku përcollëm dëshmi tronditëse të fëmijëve dhe grave shqiptare që kërkonin rikthimin atje. Meta kërkon të merren masa dhe të ngrihen qendra për riintegrimin e viktimave të ekstremizmit. Institucionet e drejtësisë të pakënaqura me buxhetin për këtë vit. Prokuroria e Përgjithshme ngresi shqetësim uljen e buxhetit dhe shkurtimin e 60 punonjësve. Largimet do të jenë në funksion të krimit të SPAK, është reagimi i maxhorancës. Ndërkohë presidenti Meta ende asnjë veprim të paralajmëruar ndaj kreut të KD-s Erdian Dvorani. Nuk është lojë ekstreme, por jeta e përditshme e 10 banorëve të Labinotit në Elbasan që përdorin një kavo mbi rrjedhën e lumit Shkumbin për të kaluar në anën tjetër. Zonja dhe zotrinj, ju përshëndes, mirë se vini në Ditari në orës 13 këtu në A2 CNN, ku mes të tjera zhvillimeve të rëndësishme të ditës deri në këto momente veçojmë. Moti i keq përfshin Europën, Austria shpalli gjendjen e emergjencës pasi dëbora bllokoi pjesë të ndryshme të vendit, ndërsa Italia përballet me përmbytje dhe rrëshqitje dheu. Situatë problematike paraqitet edhe në Spanjë. Shndërrohet në një guerilje protesta pro-demokracisë në Hong Kong për leshje gaz lotësiellës e 10 të arrestuar ishte bilanci një dite të dominuar nga kaosi. Në fillim feste për Shqipërinë dhe në fund për kombëtaren franceze, ku qëllimt nuk shmangin dot humbjen përballë Francës në takimin e fundit të eliminatorëve të Euro 2020. Nisim më gjërësisht me zhvillimet kryesore të ditës. Institucionet e drejtësisë janë të pakënaqura me buxhetin që ju është akorduar për këtë vit. Prokuroria e Përgjithshme ngriti si shqetësim jo vetëm uljen e buxhetit, por edhe shkurtimin me 60 punonjës. Sipas drejtorit të financave, Luana Bazi, kjo gjë do të sjellë kaos në punën e prokurorisë. Por ndryshe mendon maxhoranca, sipas saj largimet bëhen për krimin e prokurorisë posaçme dhe kjo është një çështje e mbyllur. Do të jetë KLP që do të vlerësojë nëse do të bëhet zëvendësimi të larguarve. Edhe gjykata kushtetuese shprehet e zhgënjur pasi sipas sekretarit përgjithshëm Eugen Papandile, buxheti është ulur me 3 milion lek. Ai kërkoi gjithashtu më shumë fonde për rikonstruksionin e godinës së dëmtuar nga tërmeti i 21 shtatorit. Për sa i përket investimeve, Ministria e Financave ka menduar që të jetë në masën 130 milion, kurse ne në shtesat të cilat i kemi argumentuar, kërkojmë 650 milion. Numri i prokurorëve për prokurorinë e posaçme është numër në vete. Ai shkurtim për 60 vetash do të ndikojë dhe në numrin e prokurorëve. Po, faleminderit zotja Bazi, një sqarim për kolegët, sepse jam ndjeni të kësaj situate, nuk ndajmë njëtin mendim, sepse prokurorët e SPAK, prokuroria e SPAK-ut, është prokurori karriere dhe është menduar që prokurorët që vinë të strukturë vinë nga brenda radhëve të prokurorëve që ka sot në numrin e përgjithshëm prokurorëve. Por gjithsesi, numri i prokurorëve në shkallë republike, qoftë në prokurorinë e jurisdiksionit përgjithshëm, qoftë në prokurorinë e SPAK-ut, që është i njëjti numër i përcaktuar me dekret presidentit, nëse do ketë nevojë, pra Këshilli i Lartë i Prokurorisë do gjykojë, nisur nga ngarkesa dhe volumi punës që ka sot sistemi prokurorisë, të shtojë numrin e prokurorëve në sistemin e prokurorisë, patjetër që ne në një moment të caktuar do t'i akomodojmë dhe nevojat buxhetore. Çështja e numrit është çështje e mbyllur. Prokurorët e SPAK-ut janë brenda numrit të përgjithshëm të prokurorëve që ka sot sistemi. Presidenti i Republikës ka paralajmëruar për sot kallëzim penal dhe publikim të një videoje me të cilën tenton të provojë akuzat e tij se kreu i Këshillit të Emërimeve në Drejtësi ka kryer sjellje mafioze me veprimet për vakancat në gjykatën kushtetuese. Kreu i shtetit akuzon Dvoranin se ka shkelur kushtetutën me dërgimin e të dyja listave për plotësimin e një kohshëm të anëtarëve të gjykatës kushtetuese. Kjo nuk është e vetmja lëvizje që ka paralajmëruar kreu i shtetit. Takime me shoqërinë civile, si dhe me opozitën parlamentare dhe atë jashtë parlamentare,
Partia Demokratike dhe aleatët e saj janë përgjigjur pozitivisht ftesës së presidentit të Republikës Ilir Meta me një takim lidhur me krizën politike që po kalon vendi, veçanërisht pas përplasjes për gjykatën kushtetuese. Burime nga presidenca dhe Selia Blu konfirmuan se takimi mes presidentit dhe kreut demokrat zhvillohet nesër në orën 9. Por sot në kulmin e përplasjeve e mazhorancë president, ajo që duket si betejë mes tyre është sforcoja për të treguar se kush e do më shumë kushtetutën. Kryeministri Edi Rama dhe presidenti Ilir Meta kanë shpallur edhe data konkrete me të cilat duan të konfirmojnë veten e tyre si kryetar shteti që duan funksionimin e reformës në drejtësi dhe zbatimin korrekt të kushtetutës së vendit. Kush e do më shumë kushtetutën? Nuk është një titull loje, por mbetet të paktën sfida një vjeçare me disa nivele që po kryejnë ndaj njëri tjetrit, presidenti dhe kryeministri, mbi dokumentin themelor të shtetit prej ku buron drejtësia. Niveli i momentit është betejë për vakancat në gjykatën kushtetuese. Është një tjetër rast kur ne jemi në anën e durë të historisë, ndërsa fatkeqësisht Ilir Meta është edhe një herë tjetër në anën e gabuar të historisë. Unë kam qenë, jam dhe do të jem gjithmonë një president i shtetit të së drejtës. Së fundmi kryeministri, por që nga shtatori presidenti kanë shpallur nëntorin si muajin e veprimit të tyre në emër të drejtësisë. Kryeministri tha se më 25 nëntor vjen ligji special kundër atyre që kanë vënë pasuri kriminale në emër të sloganit "Kapçat kapësh", para se reforma në drejtësi të veprojë ndaj tyre. Dhe në 25 nëntor, unë do i prezantoj publikut shqiptar këtë platformë. Ligjin special kundër të gjithë atyre që janë shpërndarë në për territore të caktuara dhe kujtojnë se llogaritë kanë mbyllur, por llogaritë janë të hapura dhe tani është koha për të bërë llogaritë. Llogaritë e çdo pasurie të vënë përmes vërtetarive kriminale. Ndërsa Ilir Meta ka shpallur veten si flamurtarin e mbrojtjes së kushtetutës nga vetë qeverisja e kryeministrit Edi Rama. Por simbolik ka zgjedhur 22 nëntorin, si dita ku ligji themeltar i shtetit në vitin 1998 mori fuqi pas referendumit popullor. Unë në 22 nëntor do të bëj publike nismën time në mbrojtje të kushtetutës, në mbrojtje të drejtave themelore të qytetarëve shqiptar dhe kjo do të jetë një nismë mjaft e mirë menduar dhe e mirë organizuar në mënyrë që të mos tolerojmë më në këtë vend shkeljen dhe dhunimin sistematik të drejtave kushtetuese të qytetarëve tanë. Nuk dihet a do të jenë në funksion të kësaj nisme takime që presidenti i Republikës ka planifikuar për ditët në vijim, jo vetëm me opozitën e kryesuar nga Partia Demokratike, por dhe me organizatat jo qeveritare që merren me reformën në drejtësi, mes tyre dhe Fondacioni Soros. Ambasadori i Bashkimit Evropian në Tiranë, Luigi Soreka, e quajti shqetësues ngërçin e krijuar me gjykatën kushtetuese, duke kërkuar nga të gjitha institucionet e përfshira që ta zgjidhin atë sa më parë. Dialogu dhe kompromisi janë thelbësore për Shqipërinë kur vjen fjala tek reformat kryesore, si ajo në drejtësi dhe reforma zgjedhore, pohoi diplomati i Brukselit. We know that new institutions like SPAC will come into force in the next months. Ne dim që institucionet e reja si SPAC do të ngrihen muajin tjetër. Duam të kemi një gjykatë kushtetuese plotësisht funksionale. Mbi reformat nuk mund të nënvizojmë mjaftueshëm nevojën për dialog ndërpartijak. Është një moment kritik për të ardhmen e vendit. Dialogu është thelbësor, kompromisi është thelbësor. Të gjithë duhet të investojmë në ndërtimin e konsensusit politik dhe angazhimit drejt integrimit evropian. Ky objektiv kombëtar është shumë më lart se interesi personal dhe partijak. Last week was marked with some important and some worrying developments. Java e kaluar u shënua nga zhvillimet e rëndësishme dhe zhvillime shqetësuese. Mirëpritëm anëtarët e rinj të gjykatës kushtetuese që u zgjodhen. Ky është një hap i rëndësishëm përpara dhe ne mirëpritëm. Tani ne i bëjmë apel të gjitha institucioneve shqiptare të përfshira që ta zgjidhin shpejt konfliktin mbi interpretimin dhe të sjellin qartësi mbi kompozimin e gjykatës kushtetuese. Kjo është esenciale për Shqipërinë që ta adresojë në takimet e Bashkimit Evropian muajt e ardhshëm. Reforma zgjedhore është një tjetër fushë ku kemi nevojë për rezultate. Presim nga të gjitha partitë që të përfshihen në mënyrë inkluzive,
për të adresuar rekomandimet OSBE ODIR-it. Dhe do të mbetemi sërish të fokusuar te konflikti për gjykatën kushtetuese në atë që ka pritet të ndodhë në orët në vijim apo edhe në ditët në vijim. Është bashkuar me mua në studio zoti Afrim Kresniqi, analist në A2CNN dhe drejtori i Institutit për Studime Politike. Mirë se erdhët, zoti Kresniqi. Një konflikt mes Ilir Metës dhe Këshillit të Emërimeve në Drejtësi ky për gjykatën kushtetuese apo mes tij dhe Edi Ramës? Unë nuk mendoj që është konflikt mes presidentit dhe institucionet kryeministit apo institucionet tjera, mendoj që është shumë më tepër se kaq. Është një lojë politike se kush kontrollon gjykatën kushtetuese, kur ajo pritet të marrë dy vendime të rëndësishme që prek gjitha institucionet. Vendimi i parë do jetë në lidhje me legjitimitetin e 30 qershorit dhe vendimi i dytë lidhet me nismën e mazharantës për shkarkimin e presidentit. Kështu që përpjekjet e palëve më shumë se sa në parimet dhe standardet janë fokusuara për të kontrolluar treshën dhe në rastin e ekstrem për shkuar pastaj me shumicë paktën bllokuese në gjykatën kushtetuese. Megjithatë, palët janë shprehur se ka mangësi në procedura. Mos është kjo një mënyrë që të dyja palët të zvarisin edhe më tej ngritjen e gjykatës kushtetuese për ta nisur me dy çështjet siç ju e përmendët 30 qershori dhe shkarkimi i presidentit Meta? Ka një logjikë të thjeshtë në gjithë këtë histori, për shkak se vetë gjykata kushtetuese duhet të ishte rregullator dhe mungon gjykata kushtetuese, asnjë institucion tjetër nuk mund ta bëjë rolin e rregullatorit dhe përpasoj të gjithë palët e lexojnë qoftë strukturën, qoftë debatin, qoftë luftën politike, qoftë vendimarrjen e ketit në mënyrën se atyre intereson. E vërteta është që struktura e cila duhet kishte luajtur një rol më aktiv dhe më të besueshëm në këtë proces do kishte qenë Këshilli i Emërimeve në Drejtësi. Ata gabuan në dy aspekte. Në aspektin procedurial, do duhet që shkresat e tyre të niseshin në të njëjtën datë dhe të adresoheshin në njëjtën kohë me afate ligjore ndaj institucioneve përkatëse. Dhe së dyti, do duhet shpjegonin pak më qartë dhe shumë me pa nota politike të gjithë procedurën e ndjekur, standardet e ndjekur, kriteret e ndjekura, mënyrën se janë vlerësuar dhe problematikën e krijuar ku një proces në vend që të kemi zgjedhje praktikisht kemi emërim, sepse janë po kaq kandidatura për kaq vende në dispozicion. Mënyra se si Kedi e menaxhoi situatën, gaboi edhe në momentin e replikës me presidentin. Një strukturë e drejtësisë e paraflet në mënyrë unanime, do thotë nuk mundet askush flas në emër të saj, dhe së dyti do duhet evitoj maksimalisht çdo interpretim politik dhe çdo përfshirje në konfliktin politik ditës. Këtë nuk e përballoj dot të lloj situata dhe u përfshin konflikte të cilat në fund fare dëmton ata dhe dëmton procesin. Si e komentoni sulmin dhe paralajmërimin për padi penale të presidentit ndaj zotit Dvorani? Ka paralajmëruar dhe për një video përvoluese. Nuk mendoj që do bëjnë lajm në muajt e ardhshëm, janë më shumë mjete politike të luftës për momentin politik. Nuk mendoj që zoti Dvorani është përcaktues në vendimarrjen e ketit dhe nuk mendoj që lidhet direkt me ndonjë shkelje ligjore të dukshme të bërë prej tyre. Aq më tepër kur vetë mandati i presidentit, nëse mazharanca vendos për shkarkimin e tij, do shkojë automatikisht në gjykatën kushtetuese. Kështu që ka lloj sensit konfliktit interesit të histori. Problemi është që palët po luftojnë njëri tjetrin në mënyrë që t'i japin ta dëmtojnë legjitimitetin dhe besueshmërinë e tyre publike. Thelbi i reformës është që ne krijojmë institucione të besueshme dhe nëse ne vërtet duam krijojmë institucione të besueshme, gjëja e parë që duhet bëjmë është që qoftë presidenti, qoftë kryeministri, qoftë mazharanca në gjithë strukturën e saj drejtuese, qoftë ish kryetari i Komisionit Parlamentar për Reformën Zgjedhore, për reformën në drejtësi, dhe zyrtarë tjerë të lartë, qoftë edhe sa funksionarë të opozitë, duhet heqin dorë nga deklaratat publike ndaj anëtarëve të ri gjykatës kushtetuese, nga denigrimi që i bëhet, nga preferencat publike që kanë shfaqur, sepse mënyra se si ata po sillen praktikisht po tregojnë që procesi ose është duke u përdorur politikisht ose rrezikon të përdorur politikisht. Megjithatë, çfarë përmban në vetvete emri i Ardian Dvoranit, të cilin për vite me radhë ka kritikuar edhe opozita, qoftë edhe për mënyrën se si arriti të qëndrojë apo të rezistojë si antar i gjykatës së lartë? Nuk dua të merrem direkt me individin për arsye se unë kam bindjen që kush do të kishte qenë në funksionin e tij do ishte sulmuar një lloj nga palët politike. Por në rastin konkret kemi të bëjmë me një paradoks mall, i cili për cilën do duhet fajsohen njerëzit që kanë bërë reformën drejtësi. Për një numër individëve të cilët drejtojnë sistemin ka vetting, kurse për një numër tjetër nuk ka vetting. Në rastin konkret zoti Dvorani kaloi vettingun, në dallim nga shumë nga anëtarët e tjerë të gjykatës, por me një standard i cili le shumë për dëshiruar, do nuk e mos ndjekur të njëjtën praktik pune siç u ndosh me standardin e kolegëve të tjerë. Megjithatë, ne shohim që ka kandidatura për gjykatën e lartë që vijnë nga juristët dhe ka kandidatura për postet e tjera të cilët nuk kalojnë vettingun, ose vetë strukturat aktuale përfshi dhe këtë ju bëjnë vettingun. Kjo nuk është normale, sepse krijojmë dy standarde të ndryshme dhe nëse ne ndjekim praktikën e dy strukturave vettingut, KPK-s dhe KPA-s, të cilat asistohen nga faktorë ndërkombëtar, vettingu është shumë më i ashpër. Dhe individi i cili e kalon atë do duhet të tregojë vërtet integritet dhe do duhet të tregojë vërtet transparencë maksimale. Gjë që nuk ndodh me vettingun që po bëjnë strukturat shqiptare.
Dhe kjo nëse vërtet nuk ka një përputhshmëri midis tyre, në mund ta krijojë shumë probleme. Përveç zotit Vorani, emrat që janë përmendur për shkak edhe situatës të këtyre ditëve të fundit ka qenë ajo i Marsida Xhafrillarit dhe Arta Vorpsit. Kur qeveria mbështet zgjedhjen që Arta Vorpsi bëri për të betuar përpara noterit, për shkuar tek noteri, pohon se veprimi është rakorduar me ndërkombëtarët. Sa qëndron ky opsion? Dua të ndaj dy gjëra. Para zonja Vorpsi është ndoshta jurisja më e mirë në garë në gjithë të histori dhe fakti që u kualifikua para është një tregues profesional për të. Së dyti, akti notarial mendoj që nuk ka jurist në Republikën e Shqipërisë që mund ta përkrahë. Nuk lidhet as me natyrë kushtetuese, as me praktikë kushtetuese dhe kushdo që ka dhënë këshill ka qenë këshill e gabuar. Kushtetuta është e qartë dhe institucioni i presidentit ka përgjegjësinë kushtetuese dhe është i vetmi institucion i cili kryen aktin e betimit. Akti i betimit është i detyruar edhe në rastet kur ka konflikt politik dhe ne kemi provuar në kaluar. Unë kam pasur mundësinë të punoj me 2 presidentë dhe na ka ndodhur me 10 raste të bëjmë ceremoni betimi të individit që nuk i donim, ose që krijonin debat politik. Por është akt institucional, është akt kushtetues dhe asgjë nuk e zëvendëson përfshi dhe akte administrative siç u interpretua rasti i noterit. Si e shihni pozicionin e opozitës, e cila është në një fazë hartimi apo paraqitje alternative sikurse kemi parë përgjatë këtyre ditëve, megjithatë po kritikohet ndoshta edhe për mbajtjen e një qëndrimi disi më distancë nga gjithë ky konflikt për gjykatën kushtetuese. Në fakt nëse ka bërë gjë të mirë opozita këtë periudhë kjo është, sepse nuk është përfshirë të lufta personale në antarëve në lidhje me antarët e rinj të gjykatës kushtetuese dhe për arsye sepse është e gabuar nëse një parti shko pas një individi, kushtet qoftë ai sepse mund të ndodhë që individi ka kredenciale krejt tjera. Dhe kjo është gjë për t'u lavdëruar. Ajo që është e habitshme në sjelljen e opozitës është që opozita po kryen një fushat publike për kuflet përritje të ardhurave, për taksa, për rrogë minimale, problematika tjera dhe krijon përshtypjen sikur ka ardhur në pushtet ose është një hap pranë pushtetit dhe në mënyrë automatike po bën program në riqeverisës. Në fakt vetë ndodhen krizë politike. Dhe kriza është aq e thellë sa ne nuk shohim asnjë strategji dhe asnjë përpjekje për zgjidhjen e kësaj. Dhe detyra numër 1 e opozitës përpara se takoj fermerët dhe militantët e saj në përreth duhet të takojë institucionet kryesore, faktorin ndërkombëtar dhe të jap një lloj alternative dhe mundësi për zgjidhjen e krizës politike dhe zgjidhjen e paketë krizës politike, ku përfshihet ndoshta heqje dorë nga kërkesat maksimaliste, por kalim në një numër kërkesash të arsyeshme që t'i japin Shqipërisë qeverisje normale, gjë që nuk e ka as kushtet aktuale. Dhe duket se të gjitha çështjet paktën të ngritura përgjatë këtyre ditëve të çojnë tek presidenti i Republikës Ilir Meta. Jo më larg se të premten pati një kërcënim për parlamentin. A ka gjasa realisht që presidenti të shpërndaj parlamentin? Ne jemi në Republikë parlamentare, kemi një kushtetutë dhe kushtetuta dhe Republika parlamentare nuk japin kompetencë presidentit të shpërndaj parlamentin. Nëse ne interpretojmë kushtetutën dhe modelin e Republikës me individ veçantë, atëherë mund të ndodhë që gjithçka të jetojmë në Shqipëri, përfshi dhe siç ndodhen zgjedhjet e fundit me një parti ose siç ndodhen zgjedhje vendime ekstreme për kërcënime për shpërndarje parlamentit. Ky do ishte një hap i gabuar në çdo lloj këndvështrimi dhe me pasoja të mëdha për Shqipërinë, për shtetin dhe për stabilitetin e vendit. Unë nuk mendoj që presidenti të shkojë atje, presidenti në disa nga arsyetimet e tij, sidomos periudhën e fundit, ka pasur disa argumente të qëndrueshme, sidomos një sër kritikash dhe letërkëmbimesh që ka bërë me parlamentin, për arsye sepse nëse të kishte një vullnet politik dhe institucional midis parlamentit dhe presidentit për të negociuar dhe për të sqaruar praktikat përpara se të shkohet në votimin parlamentar, një numër problematikash do ishin zgjidhur. Fakti që mazhoranca interpretoi vetëm dhe nuk refuzoi tërësisht dialogun me presidentin dhe vendosi të miratojë një rezolut imponuese, tregon që palët kanë vendosur të luftojnë në rrugët e veta, në rrugë paralele me armat e veta dhe nuk duan një zgjidhje të qëndrueshme politike. Mendoni se në këtë rast majoranca po e përdor edhe këtë deklaratë, le të themi, të presidentit Meta pa vijuar më pas në akte konkrete me gjykatën kushtetuese, por edhe këtë deklaratë për të shpërndar parlamentin në kuadër të gjitha provave të mbledhura për shkuar më pas drejt shkarkimit të tij pra në punën e komisionit hetimor? Kjo është logjik zakonisht e individëve që nuk marrin vesh nga drejtësia, siç është edhe kryeministri ynë i nderuar, i cili në fjalimin e fundit në parlament e ftoi mazhorancën që ta përfshijë edhe këtë lloj fakti në hetimet ndaj presidentit. Hetimet ndaj presidentit ka një bazë ligjore të miratuar nga komisioni kur u krijuar dhe hetimet bazohen vetëm në dekretin e zgjedhjeve lokale. Gjithçka që ka ndodhur pas zgjedhjeve lokale, nëse ndryshon objekti automatikisht kërkon një komision të ri hetimor. Fakti që kryeministri citoi këtë gjë, do thotë që s'pari kryeministri nuk e njeh kushtetutin, së dyti realisht nuk ka një strategji dhe së treti ka ngelur një pikë kritike për veten ku nuk arrin dot të jap zgjidhje vendit dhe ku nuk arrin as të sigurojë qeverisje vendit. Megjithatë sot, sikurse e ndoqëm edhe më herët përpara se të nisnim bisedën bashkë, zotin Soreka ka patur një
një thirrje për gjitha palët për gjetur një zgjidhje për gjithë këtë ngërsh, paktën sa i takon institucioneve të reja të drejtësisë. Mendoni se do të ketë një zgjidhje dhe si mund shkohet drejt saj? Mendoj që mesazhi i BE sot ishte i duhur, megjithëse i vonuar, sepse deri diku për herë të parë bëri qartë që nuk mban pozicion asnjëherë nga dy palët e përfshirë në debat dhe nuk mbrojti asnjë antar ose asnjë praktik të referuar, por ju citua antarëve gjykatë kushtetuese të betuar. Kështu që automatikisht individet kanë legitimitetin dhe vazhdojnë të jenë funksionar ligjor edhe të njohur nga partenë ndërkombëtar. Apeli për një zgjidhje politike dhe dialogu nacional është apeli kryesor për Shqipërinë. Është absurde që ne vazhdojmë prej 2 muajsh të kemi refuzimin e Bashkimit Evropian, të kemi 9 kushte gjermane dhe të mos kemi asnjë hap serioz për shkuar drejt zgjidhjes tyre. E gjithë përpjekja për të fajsuar Francën dhe për gjetur alibin vendetia për ta paraqit veten si viktimë ose për kriju konflikte ditës nuk kanë vlerë, për sa kohë që në fund të muajit do bëhet bilanci dhe bilanci do jetë sa ka arritur Shqipëria të plotësojë nga këto 9 kushte. Nëse Shqipëria nuk i ka plotësuar këto kushte, Shqipëria do penalizohet. Problemi i madh është që penalizohet Shqipëria apo jo liderit politik. Dhe ne kemi nevojë që ky penalizim të shkojë te liderit politik. Dhe një nga mekanizmat për këtë është që të bëhet një orë më parë reforma zgjedhore dhe të ketë mundësi që qytetarët ta shprehin vullnetin e tyre edhe pakënaqësinë e tyre, jo vetëm kur luajnë kombëtarë në stadium, po edhe përmes skutive të votimit. Edhe pyetja e fundit pikërisht për reformën zgjedhore, do të jeni pjesë e tryezës së thirrur nga Osobe Odiri, një tryezë e dytë e cila do të bëjë diferencën nga tryeza e parë në çfarë aspekti? Ka një aspekt teknik që do bëjë diferencën, nuk është lejuar mediat të marrë pjesë në takim. Dhe kjo është bërë dhe me idenë që të flasin ekspertët dhe të mos përfitojnë nga momenti i pranisë mediave për të krijuar deklarata politike. Është më shumë një tryezë pune dhe në fakt kështu duhet ishte, sidomos kur bëhet fjalë për çështjet e financimit. Dhe nga ana tjetër është një rast tipik për që unë nuk pres të ndodhë një reformë e madhe në çështjet e financimit, por është një rast tipik për të apeluar median. Shikoni deklarimet e partive në Komisionin Qendror Zgjedhjeve, janë shkelje të pafundshme të ligjit dhe askush nuk merret me ta. Janë partitë që deklarojnë që kanë marrë kredi nga bankat, që janë borxh të firmat private, janë borxh të stacionet televizive, që japin donator fiktiv, që japin antarësi fiktive dhe kuota fiktive. Dhe nëse ka gjë informale në Shqipëri, nuk janë qytetarë që s'paguajnë dritat në shtëpi apo në njëri që ka një borxh pa paguar, po janë partitë kryesore politike, përfshi dhe partinë kryesore që qeverisë Shqipërinë. Dhe bëhet fjalë për miliona fatura, miliona euro, të cilat partitë zakonisht i paguajnë me të mira, në mall kur vinë pushtet, duke dhënë tendera, duke krijuar partneritet publik-privat dhe duke krijuar praktikisht oligark të rinj me ekonominë kombëtare. Zoti Krasniqi, faleminderit që ishit me mua në studio për këtë koment të situatës aktuale politike. Kënaqësi për qenë gjithmonë. Dhe të shkëputemi këtu, ka shumë pak publicitet, rikthehemi me njërë me Ditari në orës 13. Rikthehemi sërish bashkë, ka reaguar presidenti Ilir Meta pas rastit të Alvinit në Itali dhe hyrjes së A2 CNN në kampin Sirian, prej ku përcollëm dëshmi tronditëse të fëmijëve dhe grave shqiptare që kërkonin rikthimin atë. Presidenti Meta kërkon të merren masa dhe të ngrihen qendra për integrimin e viktimave të ekstremizmit. Në konferencën feja si instrument për paqen, edhe presidenti Thaçi theksoi se Kosova do të vijojë të jetë partnere e SBA-s kundër ekstremizmit të dhunshëm. A2 CNN hyri në kampin Al-Hol në Siri duke përcjell dëshmi tronditëse të fëmijëve shqiptar dhe nënave të tyre. Ata kërkonin riadhetësimin, por instancat përkatëse në Shqipëri ende heshtin. Sot rajonim përballet me shumë sfida të përbashkëta në lidhje me kampet Siri, në të cilat gjenden me 10 gra e fëmijë nga disa prej vendeve tona. Kohët e fundit i gjithë opinioni u trondit rënd nga rasti i Alvin Berishës, voglushit shqiptar i cili mbeti mbyllur në kampin Al-Hol të Siris. Fal gazetarisë profesioniste të huaj dhe vendase, ky rast u vënë vëmendjen opinionit publik, por ka edhe kampe tjera në të cilat ndodhen me 10 gra dhe fëmijë shqiptar dhe nga vendet e tjera të rajonit ton. Duhen ngritur urgjentisht qendrat e rehabilitimit për të kujdesur dhe për të siguruar që persona të tillë të reintegrohen në shoqëri dhe të rehabilitohen nga traumat e përjetuara. Viktimat e këtij fenomeni duhet të identifikohen, duhet të mbrohen, të përkrahen dhe të ndihmohen në mënyrë që të bëhen pjesë e jetës normale pranë familjes tyre dhe të integrohen në shoqëritë tona në mënyrë dinjitoze. Administrata e Shtetit të Bashkuar të Amerikës e ka vlerësuar Kosovën si kampion rajonar në luftë kundër ekstremizmit dhe terrorizmit. Dhe sot, Kosova do të vazhdojë të jetë pjesë aktive dhe dinamike e koalicionit antiterrorist kundër ekstremizmit dhe terrorizmit. Së bashku me komunitetin fetar, po punojmë dhe mes ndërkombëtar në kthimin dhe resocializimin e të kthyrëve, sidomos të grave dhe fëmijëve të tyre.
Diskutimet mbi rrjetin 5G ishin në fokus të konferencës me temë Demokracia përballë rrezikut të teknologjisë. Gjenerali amerikan James Jones dhe ngarkuara me punë e SBA-ve në Shqipëri, Leila Mosesonesh, dhanë mesazhe për politikanët shqiptar. Mbrojtja e të dhënave ishte motivi që mblodhi në Tiranë përfaqësues të lartë të politikës shqiptare, ndërsa partnerët e huaj theksuan rrezikun që vjen nga Kina, e cila kërkon të ketë ndikim në përhapjen e rrjetit 5G. Sqarimet e plota i shpjegoi generali amerikan James Jones. Me modelin dhe sjelljen e Kinës, 5G mund të përdoret për të kontrolluar të dhënat globale. Kina ka qëllimet e saj strategjike për pajisjet e saj të rrjetit. Ajo e shikon përdorimin e pajisjeve 5G si platforma tregtare inteligjente që vendoset në zemër të sistemeve të kombeve në të gjithë botën. Ato i japin në dorë një lak shumë të fuqishëm. Në lidhje me rrjetin 5G u shpreh edhe ngarkuara me punë e SBA-ve në Shqipëri, Leila Mosesonesh, e cila theksoi se disa gjëra nuk janë përshitje, ndërsa kreu i Partisë Republikane Fatmir Mediu, referuar bisedës me të, tha se Shqipëria do të jetë një nga vendet e para që do të firmos memorandumin e bashkëpunimit me SBA-t. Një qëndrim për rrezikun që vjen nga teknologjia 5G e kishte edhe presidenti i Asamblesë Parlamentare të OSBE-s, George Tsereteli. Edhe në Gjeorgji kemi risqe dhe kërcënime nga Rusia. Kemi një luftë të madhe kibernetike dhe vendet duhet të bashkëpunojnë shumë më tepër për të parandaluar masa të tilla. Konferenca me temë Demokracia përballë rrezikut të teknologjisë bëri bashkë majorancën me opozitën, ndërsa të pranishëm ishin edhe personalitetet e njohura. Kreu i Parlamentit Gramoz Ruçi në fjalën e tij kritikoi edhe një herë vendimin e Bashkimit Evropian për moshapjen e negociatave me Shqipërinë dhe Maqedoninë e Veriut. Të varur në një kavo mbi rrjedhën e lumit Shkumbin është mënyra e kalimit të lumit për 10 banorë të një lagjeje në fshatin Labinot të Elbasanit. Edhe pse autoritetet shprehen se banorët kanë njohur pak kilometra më tej, askush nuk është kujdesur të heqë kavon 40 vjeçare që vazhdon të përdoret në mënyrë të rrezikshme nga banorët. Banorët e një lagjeje në fshatin e Labinot Fush, rreth 10 kilometrë nga Elbasani, vazhdojnë ende të përdorin metoda primitive për të kaluar lumin Shkumbin në drejtim të banesave të tyre. Sportet ekstreme zhvillohen edhe në Labinot Fush të Elbasanit, ku siç shihet nga pamjet filmike pas shpinës time, nëpërmjet kësaj kavo qytetarët u duhet të kalojnë nga fshati për në rrugë nacionale. E gjithë kjo bëhet prej vitesh sipas banorëve, rreth 40 vite që ato e kalojnë lumin Shkumbin nëpërmjet kësaj kavoje. Po pse rrezikoni jetën këtë mënyrë? Si ta bëjmë? Ku të kalojë? Ja të vëmë ne. Ktu të ka bë baba aty, ç'është ja bëjmë ne? Vim në helikopter do na bi Saliu me Sharxhatin, kush do na bi? Po shiko sa është thellësia. Po le të jetë okay, në rregull. Ja luajmë bixhos me jetën. Pas raste që kanë në rënë, është put kavo? Ja, nuk ja. Nuk ka vime sheshke kështu. Nuk ka 40 vjet. Është premtuar në një që do bëhet? As nuk bëhet lavë vetë. Situata bëhet edhe më e rrezikshme gjatë dimrit, ku përveç faktit që shtohet sasia e ujit të lumit, ka edhe erë të fuqishme. Por autoritetet lokale, kjo kavo nuk duhet të përdoret, pasi banorët kanë njohur disa kilometra më tej, por askush nuk ka marrë mundimin ta heqë që këta banorë të mos rrezikojnë jetën në këtë mënyrë. Moti keq shkakton probleme të mëdha në Europë. Austria shpalli gjendjen e emergjencës pasi dëbora bllokoi pjesë të ndryshme të vendit, ndërsa Italia është përballur me përmbytje dhe rrëshitje dheu. Situatë problematike paraqitet edhe në Spanjë. Dimri ka prekur Europën dhe bashkë më të edhe moti i ashpër. Rreshtet e dendura të dëborës kanë bllokuar pjesë të ndryshme të Austrisë, duke detyruar autoritetet të shpallin gjendjen e emergjencës. Qytetarët dhe turistët po hasin probleme të mëdha në qarkullim, rrugë të ndryshme të Austrisë janë mbyllur dhe disa linja treni janë pezulluar, pasi është e pamundur të udhëtohet, sepse dëbora arrin deri në 1 metër. Situatë e njëjtë paraqitet edhe në anën tjetër të kufirit. Italia po has probleme të mëdha për shkak të motit të keq, kryesisht me rrëshqitjet e dheut dhe përmbytje të mëdha. Një tren doli nga shinat në provincën e Bolzanos, ndërsa rajoni i Toskanës shpalli gjendjen e emergjencës. Spanja është një tjetër shtet evropian që vuan pasojat e motit të keq. Autoritetet kanë vënë në fuqi alarmin portokalli me zonën veriore që është bllokuar nga dëbora.
qytetarët vuajnë bllokimin e rrugëve dhe mungesën e energjisë elektrike. Është e turpshme që në 2019 jemi akoma në të njëjtën situatë si 60 vite më parë. Moti i keq nuk ka kursyer as Francën, por që raporton probleme më të pakta se shtetet e tjera. Në fillim fest për Shqipërinë e në fund për kombëtaren franceze. Kuqezint nuk arritën të shmangin në humbjen përballë Francës në takimin e fundit të eliminatoreve të Euro 2020. Gjelat fituan 2-0 në Air Albania Stadium dhe siguruan vendin e parë në grup duke mundur konkurrencën e Turqisë. Skuadra e trajnerit Direja e pati të vështirë të gjente hapësira përballë rreshtimit të kampionëve të botës. Mishënuan pas vetëm 8 minutash lojë me anë të Tolisso. E më pas dy fishuan shifrat me Griezmann. Shqipëria pati disa minuta të mira me fillimin e pjesës së dytë dhe me raste konkrete. Pa shumë mund dhe me një qetësi olimpike, Franca administroi fitoren, ndërsa Shqipëria e dha fund aventurës në eliminatore duke u renditur në vendin e 4-të. Gjitha lojët e fundit kemi pranu gol cilat janë shumë të evitueshme dhe cilat ndoshta nuk ka qenë shumë merita e sulmuza apo lojtarëve kundërshtar. Një kundërshtar si Franca ta bën vështirë të arrishin një rezultat me ta, por dëshira mund të them nuk mungoi, ndoshta ishim gjatë gjithë lojës afër zonës tyre, kishim deri diku shumë korne, shumë falla dhe mendoj që po t'i shfrytëzonim pak më mirë, rezultati do ishte tjetër. Në stadium 3 kishe qef me marrë na gjë, na pikë ose 3 pikësh, po sonte nuk ishim mirë, nuk ishim ditën aq mirë për të marrë na gjë me Francën. Kundër një ekipi kaq të fortë, ta pësosh një gol kaq herët, është e vështirë pastaj ta bësh në mënyrën ta fitosh këtë ndeshje dhe ajo ishte problemi, pastaj morëm golin e dytë. Normal gola po në goditje standardi është pak dëshpëron se i përgatisim shumë mirë ato dhe kur ta merr një gol ashtu s'ki qa me bo. Non, c'est jamais facile de gagner ici. Nuk është asnjëherë lehtë të fitosh këtu. Erdhëm me qëllim për të fituar pa menduar për rezultatin. Fituam 2-0 dhe ky është një rezultat i rëndësishëm, sikurse ishte edhe ai ndaj Moldavisë. Nuk ishte as pak e lehtë përballë një kundërshtari si Shqipëria që luante ndeshjen e parë në shtëpinë e re. Mendoj se Shqipëria luajti mirë, por ne luajtëm mirë gjithashtu. U treguam të saktë në sulm, nuk i lam të shënonin dhe në fund fituam. Kombëtare shqiptare ka tashmë një stadium të ri, mirë do të zhvendosemi tek të tjera ndeshje. Portugalia ishte përfaqësuese e radhës që u bashkua skuadrave të kualifikuara në finalet e kampionatit europian. Luzitanët siguruan matematikisht kualifikimin pas fitores 2-0 ndaj Luksemburgut me kapitenin Cristiano Ronaldo, që gjeti golin e 99 me kombëtaren portugeze. Në takimet ku bënte pjesë dhe Shqipëria, Turqia mundi pa vështirësi Andorën 2-0, ndërsa Islanda fitoi 2-1 në Moldavi. Serbia barazoi 2-2 me Ukrainën, ndërsa Bullgaria bëri surprizën duke mposhtur 1-0 Çekinë e kualifikuar. Mira grek dolën në rrugët e Athinës të dielën për të përkujtuar revoltën studentore të vitit 1973. Pavarësisht masave të repta të sigurisë, nuk munguan për leshet e dhunshme. Si çdo vit, grekët marshojnë në rrugët e Athinës me flamurin e përgjakur në duar, në përkujtim të revoltës studentore të vitit 1973. Në 17 nëntor të vitit 1973, qindra student grek zhvilluan protesta në Politeknikumin e Athinës kundër diktaturës ushtarake, që sundoi nga viti 1967 deri në 1974. Dhjetra të rinj u vranë kur qeveria dërgoi ushtrinë dhe tanket për të shtypur protestën. Ngjarja është kthyer në një simbol të lirisë dhe marshimi përfundon zakonisht pranë ambasadës amerikane, e cila sipas opinionit të përgjithshëm në vend mbështeti diktaturën. Ky është marshimi i parë që prej rrëzimit të një ligji kontrovers që ndalonte hyrjen e forcave të rendit në ambientet universitare. Politeknikumi është më aktual se kur. Orgjia e shtypjes së qeverisë gjatë javëve të fundit, sulmi ndaj të drejtave themelore të studentëve, janë probleme të rëndësishme sot e kësaj dite. Mbi 20.000 vet marshuan nga Politeknikumi deri në ambasadën amerikane, mes masave të ashpra të sigurisë.
Përleshje të dhunshme shpërthyen gjatë mbrëmjes dhe të paktën 28 vet u vunë në pranga. Sipas mediave lokale, të arrestuarit gjendeshin në çatinë e një godine me maska antigaz, bomba molotov dhe gur. Universiteti Politeknik është kthyer gjithashtu në shesh betejë mes protestuesve dhe policisë në Hong Kong. Përleshje, gazdlocjellës e 10 të arrestuar ishte bilanci një mbrëmje të dominuar nga kaosi. Përshkallëzohet situata në Hong Kong ku 10 protestues u arrestuan teksa përpiqeshin të largoheshin nga një kampus universitar i rrethuar nga policia. Policia kërcënoi të përdorte armët, por më pas përmes rektorit të Universitetit Politeknik bëri të ditur se ata që do dorëzoheshin do të gjykoheshin sipas ligjit. Por kur një grup prej 100 protestuesish tentoi të dilte nga kampusi, efektivët i ndaluan me gaz lotësjellës dhe plumba gome. Manifestuesit u kundërpërgjigjen me harqe e shigjeta, bomba molotov dhe armë të tjera të improvizuara. Protestuesit sulmuan gjithashtu me automjet një efektiv i cili siç njoftuan burime policore, ishte detyruar të qëllonte me armë zjarri për t'u mbrojtur. Në 5 muaj manifestimi paqësor pro-demokracisë në Hong Kong u kthye fillimisht në të ashtu quajturin revolucioni i çadrave e më pas në një guerilje të vërtet mes forcave të rendit dhe demonstruesve. Universiteti Politeknik është kthyer në shesh betejë të përleshjeve gjatë ditëve të fundit. Ndërsa rrugët zjenin nga protestat, një gjykate Hong Kongut e shpalli si jo kushtetues ligjin antimask. Në tetor, qeveria implementoi një masë emergjence të epokës koloniale që e bënte të palishme mbajtjen e maskave, por protestuesit e sfiduan ashpër atë. Të paktën 4 persona u vranë e 6 të tjerë mbetën të plagosur në një sulm me armë zjarri në Fresno të Kalifornisë. Rreth 35 vet, familjarë të afërm, ishin mbledhur në oborrin e një banese për të parë një ndeshje futbolli kur një person i armatosur hyri atje dhe filloi të qëllonte kundër të pranishmëve. Motivi i ngjarjes nuk dihet ende dhe sipas CNN, autori dyshuar është në kërkim. 4 viktimat janë të gjithë burra aziatik mes moshës 25 dhe 30 vjeç, ndërsa të plagosurit thuhet të jenë në gjendje kritike. Një person humbi jetën dhe disa të tjerë u plagosën pas shëmbjes së papritur të një ure në jug-perëndim të Francës. Viktima e ngjarjes së ndodhur në qytetin e Mirepoix është një vajzë 15 vjeçare. Sipas informacioneve të para, një kamion me peshë të enorme të lejuar dhe 2 automjete po u kalonin në urë në momentin e shëmbjes së saj. Viktima 15 vjeçare gjendej së bashku me prindrit në një prej 2 veturave që përfunduan në lum. Nëna e saj u shpëtua nga dëshmitar në vendin e ngjarjes. Autoritetet kanë nisur hetimet për identifikimin e shkakut të aksidentit. Ne kemi ardhur këtu në fund, përpara se të ndahemi, ju kujtoj edhe një herë zhvillimet më të rëndësishme të ditës deri në këto momente. Reagon presidenti Ilir Meta pas rastit të Alvinit në Itali dhe hyrjes së A2 në kampin sirian, preku përcollën dëshmi rënditëse të fëmijëve dhe grave shqiptare që kërkonin rikthimin në AD. Meta kërkon të merren masa dhe të ngrihen qendra për riintegrimin e viktimave të ekstremizmit. Institucionet e drejtësisë të pakënaqura me buxhetin edhe për këtë vit, prokuroria e përgjithshme ngres si shqetësim uljen e buxhetit dhe shkurtimin e 60 punonjësve. Largime do të jenë në funksion të krimit të SPAK, është reagimi i maxhorancës, ndërkohë presidenti Meta ende asnjë veprim të paralajmëruar ndaj kreut të KED-s, Ardian Vorani. Nuk është lojë ekstreme, por jeta e përditshme e 10 banorëve të labinotit në Elbasan që përdorin një kavo mbi rrjedhën e lumit Shkumbin për të kaluar në anën tjetër. Monti i keq përfshin Europën, Austria shpalli gjendjen e emergjencës pasi dëbora bllokoi pjesë të ndryshme të vendit, ndërsa Italia përballet me përmbytje dhe rrëshitje dhe u situatë problematike edhe në Spanjë. Shndërrohet në një guerilje protesta pro-demokracisë në Hong Kong, përleshje, gaz lotësjellës e 10 të arrestuar ishte bilanci një dite të dominuar nga kaosi. Në fillim fest për Shqipërinë dhe në fund për kombëtaren franceze, ku qezint nuk shmangin dot humbjen përballë Francës në takimin e fundit të eliminatorëve të Euro 2020.
Ju kujtoj si gjithnjë shikues nderuar se për zhvillimet më të fundit mund të na ndiqni në çdo kohë në faqen tonë zyrtare në internet adysjane.com, sigurisht mund të informoheni edhe duke klikuar në rrjetet tona sociale. Ishte gjithçka e përgatitur për Ditarin e orës 13, bashkë ndajemi këtu. Mirupafshim.